Hulumtuesit kanë treguar se komponimet në sallatën jeshile kanë vrarë deri në 59% të qelizave të leuqemisë njerëzore në një tub testues. Studiuesit vunë dukje se një person që ha 3 kg sallatë jeshile në javë mund të arrijë nivelet e kërkuara në gjakun e tyre për t'i eliminuar 50% të këtyre qelizave të leuqemisë. Ndërkaq kjo mund të duket shumë, por mos harroni se është shumë e vështirë të zhdukni qelizat kanceroze të krijuara dhe agresive, sesa të parandaloni kancerin në radhë të parë. Dhe në të vërtetë nivelet normale të konsumimit të sallatës jeshile kanë qenë të lidhura me rrezikun e zvogëluar të kancerit në disa studime. Shtrohet pyetja, si mund të jetë efekti kaq i fuqishëm i një perime me gjethe jeshile? Sallata jeshile është e pasur me komponimet në luftën kundër kancerit, si acidi klorogjenik, acidi kafeik, lutein, zeaxanthin dhe disa fitosterole të fuqishme. Ajo gjithashtu përmban acidin cikorik, e njëta stimulues imunitar që gjendet në bimën echinacea. Të gjitha këto na japin më shumë arsye të mendoni për të përfshirë këtë perim me gjethe jeshile me shumë pak kalori në vaktin tuaj të ardhshëm.